Këtu i kemi dy dhomat, cilat janë konë të shtrume me tepe dhe janë konë rreth 3 cm nër nivel të laminatit. Ky është një laminat me motiv panje që sot është vështirë me gjetë, po ja kemi përshtatë dyqysh. Qa kemi bo në këtë rast, i kemi morë OSB pllakat, cilat janë 25 mm, 2 cm e gjysë. Këtu i kanë dhëmt, i kemi shti në dhëm, po para se mi shti në dhëm, i kemi ngjit me ngjitës drunit, mandej i kemi qitë pyka në krejt anët edhe i kemi rreh pykat në mënyrë që me u shtrëngu. Tash, ndërmjet tyre mundet me jetë hapësira, po këtu në këtë rast janë shumë të vogla. Po në qoftë se jesin hapësira, me morë do byk, me përzi me ngjitës drunit, edhe mundet njeri me mbyll bukur mirë. Qa kemi bo tjetër, i kemi ble edhe do vinil rreth 4 mm, që i përshtatet rreth 3 cm, edhe këtu e kemi perfekt. Këtu OSB pllakat i rekomandoj, janë shumë të mira, janë të nxehta, janë të presume mirë, edhe ja vlen si në kësi rasti përpara se me shtru me beton edhe me harxhit shumë më të madhe, edhe du të më konë bëjë si mjeshtër e mirë për me mujt me qitë betonin në vi, kështu që e kemi bo besoj një zgjedhje duhur, të këshyrim çka po del në fund tash.